U shtrimi një, po zgjidhim disa ushtrime për sa i përket. Pra, temat që kemi shpjeguar. Nisim me funksionet. U shtrimi një thot, në grafikun e funksionit y bares me k për mbi 2x ndodhet pika m me koordinata 1 2. Atëherë, meqense pika m pra është pikë e grafikut, sa është vlera e k-s? Dhe jepen alternativat. A, vlera e k-s është bares me 1. Alternativa B, vlera e k-s është bares me 2. Alternativa C, k-ja është 4. Apo alternativa D, k-ja është e barabartë me 8. Meqense pika m është pikë e grafikut të funksionit, koordinatët e saj i vërtetojnë ekuacionin. Që do të thotë, po të zonësojmë x-in me 1 dhe y-in me 2 do kemi 2 shi bares me k për mbi 2 që shumëzon 1. Dhe që këtu ne gjejmë vlerën e sakt të k-s, duke shumëzuar të dyja anët me 2, pra kemi 2 shi bares me k të dytat, duke shumëzuar të dyja anët me 2, k-ja na del e barabart me 2 herë 2, pra k-ja është e barabart me 4, që do të thotë e sakt është alternativa C e ushtrimit 2.